Bob, unë e di hallin tënd, e di që po kujdesesh për mu, e po interesohesh. Po Bob, ti më njeh bre mu, e din kush jam, e din edhe çka jam. Nuk ki nevojë me bo marak bre. Për kur s'bona marak o bir për ty, s'un bona marak për për të kojshive. Po pe di o po, e di po, unë po kam qef, që me thonë, me nejt afër juve, afër teje, nonës, Melisës, Erës, se unë juve ju kam bre, unë po foli si me, si djali me babë, a je tu kuptu. Po, po, ti mirë e ki, po, po kanë gjithë që folë që shto, më kom knaqë, e anë mundu në me të kuptu. Po, pi tute se kam o bir që pa të dhe nej sen. Jo bre babë, se unë i vetëdijshëm jam, nashta krejt këtë m'u nalë s'muj, po me parandalu e parandaloj. Mirë ti, edhe po mundu në me të kuptu, besa me të besu, se edhe i vogël nuk je. I ki do vjetë, me bo me bo nej, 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 nej pahallak, nej të zezë, është marre, lje që kërit ftyrën tane, po dhe ftyrën të ma merë këtu. Ja bo, për to të siguroj. E, po mirë, ti, ti. Mujsh me dalë shlirë me kryt e nalt, mos më tani për kurgjo hiq. Krah më ki, krah ki më pos, po ka njëherë vjen, ka njëherë e kap ka njëherë burrë. Më pe kap keq, se me kap drejt mirë, s'pe kam gole. Hajde se po shkoj mrena se Mos ki me shku në ikon, a jo? Jo, jo, është të porë. Ani, ani. Të porë jam. Hajde se se u mërzit edhe unë. Ti këshyri që të drunë që nena mos ka në sen. Ani. Që nëse që të nona qojnë, më më një zobo. Gjyshe? A je lodh? Jo, jo, me gjyshen. Jo, jo, me gjyshen. Ti, qysh të kom? A je lodh me punë? A jo? Ka pak veç. Gjyshe? Fol, bi. Mos fole be me babin për qatë ditë që thash? Po, po, me gjyshen. Kur të thom gjyshja ta kry, e kry. Ti mos u mërzit. As dert mos e ki. A ki fol a? Po, gjyshja. Pa o zemrën. Gjyshja ma e mira në botë, o zot. A dhe se di qysh gjyshe edhe pse ti je në mosh, ti për me, veç, veç ti më kupton mue. Oj, bija jeme. Po ma e mira je, lum gjyshja që të kom. O zemrën. Ani gjyshe se mu më do të me shku. Po, këqyre be, këqyre këta djemë, mos p'i nguc naj kush, mos p'i nguc. Mos e ki dert oj bi, se sefte këtë punë s'e kom. Po, ani, po, tash, a din. Jo, bija jeme. Faleminderit shumë. Shpirti jem. Hajde gjyshe pra, shihmi. Tung tung. Tung tung. Qa ke bio kjo tung tungi? Me këta të rritë. Haj me tetë. Vllavi jem? Motër? Ka i ki qu vllavi jem met? Kurgjo be motër veç dula hajt pak? Qysh be hajt? Unë e shreta qëtu jam tu nejt, prit, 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 hiq. U bona marak për ty. Hej be motër kesh në qytet, shkova kqyra punën që po na ec marketi. Pse s'më kallzojshe? Kishna ardhë dhe unë me ty? Jo be motër s'kish ka vjen ti rri mirë je qëtu. Vllavi jem, vallaj, s'po më nejt vetë, deshta me ardhë me ty. E pse mos me ardhë vllavi jem? E, prit pak, mos je ti m'shojtë naj sen motrës, se qëto kohët e fundit s'je mirë, a ta ka marrë zemrën naj kush, e se mu anash më ke lanë. Oj motra jem, venin tanë s'ta zë kërkush. O, oh, vllavi jem, më ndo të për ty, motra. Që baba, paska ardhë dhe fisi. O bab, a po veni me pi kaj kafe se ja u qita? Po, që ka jem. Me si të ka ka dhe fisi këtu? Po shpirt po që me se jena krejt tub. Hajde. Hajde. Po shpirt po Mos që erdhëm. ftofen. Prej, prej. Ti të hi mrena vetë. Para krejtve. Ja, ja, ma që mos juve, mos juve. Hajde me nonën, hajde. A u gjë më kofe? O po, po, veç hajde! Erdha. Mare, bash m'u bo pikë, kush ke qaj djali te Inxhja, diqysh shka pe lidhke puna me Ritën, sa djalin tjetër që hiç se hiç s'e njofta. Ama, pa i ra, po du m'i ra në fije qësaj pune, bash du me shku te Inxhja me vetë. Baba u lodhe. Jo, ti. Nona u lodhe. Shka je tu bo me këtë fletore kështu? E shkru babë do sene të miat që po, po ndodhin si për jetën tem pak. E pse ashtu? Veç veç thjesht, s'po do shka me bo hajt. Ani, mirë, mirë, po mirë, mirë. Një djali. Qështu kena dasht? Që tash, po shije që je shumë ma mirë se ditëve tjera. Ke nis me reflektu për të mirë, djali jem. He, lumë nona që po. Po, po më nona, me nejt afër juve, e me shku në punë më shumë që me ju ngjitë dorën edhe për juve si familje, domethonë. O, hez për qafe, lemi baba që të ka tyje, po unë që shto gjithë të kom dasht. A për shefi snike se të kom thonë se bjen dikur në unë, po... Po tuqe. E, po, po tuqe, tuqe. Se që thonë kina. To të one... E, tuqe, djali jem. Ku jeni bre? Hajde që ka jem. No, Hajde. Sultan. Që edhe motra është e knaqne marrë birë kur sheti qështu. Me këto kam pikë dobët e kam sultanesh. Lumja nona. Kom për marak në qështu tash, e mas me pa nona të reflektu për mirë, kom qef me konë bashkë krejt, me bisedu bashkë, me da të mirën e të keqen, qështu, me pas një dashni mes veti. Kismet. E djali Kena mu kon, kena mu kon bashkë, kena mu kon bashkë edhe mu mundu mos me lëshu kurrë dorën njëri tjetrit, se jena për njëri tjetrin qëtu. Që ditë e kena frit, me të pa qështu. E, po, ku po menon ti që baba ka qef mi pa fëmijën nëpër telashe, nëpër probleme të ndryshme. Unë kam qef të tre mi pas bashkun. Që bile më zi ka pas ka met Melisa, po nështë aty shkru në i detyre, në i sen. Ja, Melisa është te këta kojshitë të naltë. Po bëja thirrën atë shoqë. Sa në një mesës, diçka, diçka tha. Mirë, po mu po bëhet qefi që që është edhe nëna jote, je tu reflektu për mirë. Kur të shohim na ty që je mirë, edhe neve zemra mal na bëhet. Po mundona babë me majt qët farë nivelin. Faktikisht që na keni mësu ju. E po mirë, dhe veç sa i kena mësu si ty, si Irën, edhe si Melisën e vogël. Po, po, pa tjetër, po. Mjafton e veç fjalë që i kemi thonë, tash ta ai herë A ju kemi ranu me fjalë, po thmi ju kemi. Ja, po tamam, tamam. E nuk ban mi marrë afër zemër. A, se diskutohet, bab. Si ti, si Ira, si aja tjetër që jam tu rritë. Ku ka bre nonë që ja do të keqen evladit. As babë s'ka të keqe. E bre birë. Shyqyr bre djali jem që pak a shumë po të shohim të knaqën, të lumtur, të buzëqeshur, po fol me babë, me nënë e me motra. Se vallahi bre bir, zemra dhenë pa të bon që e shishim gjithë unë largu, gjithë i nervoz. Kur po vole me babë me nënë, po shoh që ma mirë po më qetë. Po edhe gjithë ka me ta qetë, se a din qysh, se puna lumturia ta zgjat jetën. E nëse do me konë me jetë gjatë e të lumtur, duhet me konë në rrethin familjar, si të mirën, si të keqen me da, si me mu, si me nënën, si me motrat, kur s'i dan me neve, ato shme dan me kujshi, me ka pllavet, pa ta gaz, të banë, o djalë. Inshallah, ju kam gjithë. Edhe na, si ty, si qikat. E zemër, ma, në bo. E lumë në unë, që të ka. Kish bo mirë Era me që më në tani qaj tash, në zejt. Jo, Era, kjo s'priton hiç. Kjo e papritushme. Po. Hajde, bre. Faleminderit shumë, motër. A ka ma mirë se me pas të lumtur krejt. S'ka. O dja, shka unë be puna e që së qeshme se s'po nalet hiq. Hec bre mos u mlodh dhe ti gjithë, kej punë të interesojnë. Po, la bash po më intereson, pse? Hec bre, së... Hec shkojna përpjetë, se a e din sa kena me hec përpjetë. Ku gjina tonë ki ujë po derdhet, dikush dikush s'ka. Po A s'e nalin kurra? Po hec bre shkojna përpjetë, se këshë farë përpjetë zë o. Hec ta këshyrë mos o të lujt najkush tjetër. Po hec bre mos u mledh, se unë jam rrit atje në qytet, po qëtu edhe unë jam rrit. Mu ka bo marak që e qitë. Do të me shku pos me fol. Që fisi? O, fis? Hajde motër. Vlo? Hajde push, hajde. S'po të mon toka? Ku je ka shkën? Ndoshta me dalë pak ka ora të morrarit pasër. Ti ka ora ta? Pse s'po ta mushi synin, na? Po kur s'je shku o vllavi jem? Nuk jam shku kurr, ama po pretendoj me shku. Çfarë dite mirë sot? A të vjedhon me ty? Ku më arë muar? A po thu po dal ka orat? Hajde motër, hajde. Okej, veç po shkoj po marr mrena një setër diçka se mos është fryma ne përpjet, edhe vi me një. Hajde motër, veç mos u vono shumë. Okej. Ha. Jo, tybe, motra jem. Se kam njet me të prit hiç, tybe, se s'jam tu shku ka orat hiç, unë, as di ku i kena. Fes? Në të fora. O Fes? U, që më pas ka rajt. Edhe ma murë menja vallahi. Sa i kur ka orat nuk del. Bëlli nati pa më vjen. Ritë më falë, a muj m'u ul? A muj m'u ul? Hajde. Qa bone ti, ç'kalove? Mirë, mirë. Punë babin. A, një mirë, super. Ti? Mirë është të punu. Okej, nice. Që ki që po këshyrësh, diqysh, s'po më dokesh bash mirë. Hajte po na i kana. Jo, jo, veç... Ka një ditë fisi të shtol. Tha po du me pas një bisedë me ty, e thash, okej. A, një mirë. Ja nisi të më folë për ty e me demek të që ti s'je i duhuri, ti nuk bën si shok i jemi, nuk e di qa kish pas, po ja bona tash, unë vendosi për veten tem. Ja, mirë paske thonë. Po ti nuk ban me ngu shumë shokin tem. Jo, nuk është që e ndëgjova une, po s'e di pse erdh me qaq vrull, po din shumë stres, shumë i tensionum, veç erdh ul, ma çudi. Më po çudita me fisin, s'ka folë kurrë kështu e. Për besë nuk e di, ti e njeh ma mirë. Shkoj vish pak. Fis? Hajde, Që bone, që kalove? Që ban ti, që po kalojsh? Mirë, mirë. E niva Beritën këtë të folë diçka për tyje, që i kishe thonë ti për mu. Gëzim, ti e din që të kam jaran shpirtit, dhe atë du të mirën. Ki kujdes me atë çikë jaroni jam. Po be Fis, ama ti s'un më përzihesh be mua, shka baj unë tek baj. Mu po më pëlqen ajo çika. Po, nuk jam tu u përzi o jaran. Nuk jam tu u përzi, po nuk je ti për atë çikë. mos, mos e qa gat. Ki kujdes, nuk po du me të lëndu Gëzim. Ki kujdes për se qika aman. Po ti je shok jem i ngusht, po ti s'munësh me m'u përzi mue. Shka baj e tek baj une. Kam, o, bro. kam respekt, kam si shok, edhe të respektoj. O, nuk jam tu përzi, o jaran. Jo, po përzihesh që po muncesh. O Rita. Çka u çove prej tavolinës të jashtë? Ki kujdes, o burrë, se nuk ka, nuk, nuk shkon kështu nuk ka për ty. Po dhe shkon bre. O Gëzim, S'mun s'munesh m'u përzi mua. O, nuk jam tu u përzi, don me më tranu. O burrë, ki kujdes se nuk po du me të pa të lëndun. Rita ma dorën. Që edhe dorën ja marr. Njëjta që me këtë dorën me mua. Ku ki problemin? Kërku. Veç pak. Po, Rita. Unë e kum zgjedh qëta. Unë e kum vendos për qëtë person. Pse është tu të pengu ty qëkjo? Po, nuk pe di pse. Vazhdoni. Ai kalon mirë. Çka ka bre ky, çka ka? S'di be leje. Po ku e ka problemin? Pse është tu pengu qikjo? Unë vendosi vetë për S'di sen po bë unë vendosi, ti po më pëlqesh mu, unë po du tyje. Non, çka je tu bajnë? Që e për tash? Po libre në ose në po, që to se mos më vje tash në kush bre çik. Jam nervoz. Se bebi ta shka o bo? Qysh jam nervoz me qatë fisin, më rrejtë e i non. I shkon që aty jashtë edhe dula unë, edhe ja bona ka i ka shka e në fis, tha, di ka orat po dalë. Tash ti, veç menu e fisi me shku ka orat, edhe një herë s'ma mur menja, po tani tha, po po ka orat, e i besova, hina mrena e mura veç një, aty në me marrë një jakë në qytet edhe me dalë, me shku me ta, se tash mos është fryma një përpjetë. Kur po dal jashtë, si shkon kërka, më kish rrejt, veç me sorë në shpi. A ve qika jem, mu ta shka o bo, alo, së mësove me tonë, pa i ka marok, mi bo që të skena, oj bi. Pa jo, bre, në, se Hajt, bre, bi. ma rrejt, që është shumë ke. Nërë vitin me të mirë, është anonën, mi si s'ko këtë bo kur gjanti, qysh o bi mi do dru, e së më vy në sen, Edhe le të jetë, ai me siguri ka shku në ekmu, s'ka tash me të kallzu. Po po, te. Hajt, çkem, hajt. Hajt, hajt, në se po shkoj për vetë ma çato dru. Hajt, do dru, he bre bi. Edhe ai fis, që ka po çikën marrë pak pikë të punës. Edhe po më kish, edhe po më jetë gjynoshi merr nga zemrës çika jem. Hajt bre bija jem. Sa kishtë unë ish pak që to se tash po më vjen ai kush, ajo tu marrë me fisin. Qysh e ka mashtru çikën. E s'di shka i koftë. Do ta këqyri se mejtë edhe ajo. Oj motër, çka tu bo këtu? Qa e valla që të vlla, jam tu nejtë. Motër po dali une, që kum lënë takim me një shok. Po vija dhe me ty vllavi jem, nashta s'prish punë. Jo mër motër, mirë rri rri qëtu, s'kisha vjen. Ashtu do të se njoh shokin tem, edhe unë s'e kum pa moti, a ti çka ki me lyp ti me mua. Po me orë, më s'po më nejtë vetë në shpe. Jo me motër rri mirë je, edhe s'kam vakte që jam për gute, e kum lënë takim me shokin. Shihmi motër, shihmi ma vonë, hajt. Hajt, hajt, dyl, dyl. More, shka ka ky vllavi jem. Hë more zot më ishalla s'na bjen telashe në shpi, se na kina ardhë këtu në Kosovë, s'po di, ishalla, bëhet mirë. Shnash. Po dal që një pak se gjithë vetë. Nona jeme, si hona 15 që. Më nërë mirë. Ku të kam nonë? Upa, dhe. Pas ke gjetë një vend mirë qëtu. Flatë. Në kam më më birë. Nonë? Oj. Qka ki që e më zonë? Ka ndodhë diçka? Hajde kallzo? Shka më thonë bre birë, më ka mosh krytë, më më gajle me derte. Me ty e krejt. Me mu? Po. Pse? Se di bre birë. Po në fundit hiq, s'më dokesh mirë. S'më kallzojsh as shka ki, as ku ki, as shka bona, as... Shumë për shtë ngoj levetit, bre nonë. Në rëbe vetë me të mirë? Po, po, be bir, po në sa herë të vezë, diçka, du me ditë nona për ty, ti gjithë më shkojsh me rrotla, s'më përgjigjesh bash në pytjen që ta bëj. Nonë, ngom, jo që shka ngom. Po, Që të ku jam lodhë shumë Se i kom pos do punë të mija, po nuk muj msheft kurgjo pi teje se s'kam shka me mujt msheft. Nuk kam shka mshef, joj nënë jem, nuk kam. Mu po më duket be bir, qashtu. Qashtu më duket që mujt shka msheft. Po edhe babës p'i duket, po nuk o e vërtet, për nënë se s'kam shka mshef, kurgjo pi juve. Kurgjo hiq. Unë juve ju kam. Nuk kam o hallin mi kallzu. Po juve. Po dhe no, djali jem të kem ty. E ma mirë pate shka pate, me na kallzu neve, me bo llaf me nonë, e me babë, e me motrat, e ka njëherë po më shkon menja, a, gjithë këtë nervoz që e ki, e gjithë qysh je tu nejt, i mledhën thuja në shpirtin tonë, a mos o naj sen për qikën be bir, për Erën? Po jo bre nonë, se mu kon krejt qikat si Era, o bre vallahi, pa atë gajle nuk e kisha pos hiq. Ka të boj me një qikë, po nuk o Era. Sa është për djali e mos një sen me Erën, e me na kallzu be bir. Jo, jo, nuk ka të bëj kurgjë me Erën, jo, o Era, deri që tash është shumë stabil, o tu shku korrekt. Deri që tash është fjala, ma vonë shka pa nuk e di, po nga ana ja mirë, është shumë super, mirë. E shka ki, shka po të mënon bre bir ty? Non, unë I kam një hall, po më bo me të kallzu çka kam, edhe ti mujshe m'u friksu, për këtë arsye nuk muj me të kallzu, se është puna për diçka për një qikë qashtu. E shka është be bir, qaj halli yt, që mund me friksu nonën tone, e mund me lëndu nonën tone, shka është? Kallzoj nonës tone. Bash do puna non, nuk po du që shkaku i zemrës teme mu lëndu dikush që e du shumë. Që ky o problemi i vetëm. Po pse be bir shkaku i me lëndu për zemrat huja me lëndu zemrën nonës tone, qysh po e thu ti këto. Po nona jote jam këtu be bir me të nimu, me të gjetë ty, për shka ki nevojë ti, kallzoj nonës, shka është e Qaj halli yt që mund me lëndu shpirtin e nënës tame. Unë jam nënë, o biri jem. Duhesh me ditë që nëna nuk ta do be bir të keqen. Kallzoj be bir nënës tame, nashta muj naj sen me të nimue. Se që e telefonin dorë tash. Fol. Hajde që po vi. Erdha. Veç të marrë sitën dhe po vi. Hajde, shihmi. Ćao. Që dhe të ndilë të është djali, ka një hall të madh. Shka ki që e fjallë që tha, kam frikë. Mos pe lëndoj zemrën. Hajde, Rrusha, hajde. Në gjë që shje. Po mirë, mirë që shje, e mirë. A më dole? Dola pak me ta pa qatë qikën tane, se s'o punë me zatet. Po shpirt, hajde se s'di sa herë jam poshtë. Është shyqyr që erdhe, e njoftosh me aton, se dhe se e ka bo marak. Mrena, ose i thash me me marrë do dru, e me shti mrena, po në mita këtu e kqyrë qatë djalë, thash kam shku e ja thu. Po shku i dika, hajde me ingjën, hajde se qika o mrena. Hajde. Dhe shyqyr që paske ardhë sot, bebi, zatik tash me to. E mor djali jem. Po. A po i sheh këto rrugë? Sa njeri u konë kësajde, sa njeri ne kemi taku, tash nuk e sheh asnjë njeri, as në këto livadhe. E pse babë ka kanë me që po thu kështu? E mër babë, skamja, e jam detyru me ba zgjidhje. Me dalë me kërku zgjidhje, që kjo është? E çka është skamja babë se hiç s'po marr vesh? E mër djali jem, skamja është kur s'ki. S'ki, ka m'ja majt, nuk ki pare. Mungojnë gjanat elementare, mungojnë gjanat n'familje, atëherë duhet me dal, me gjetë, me gjetë punë edhe me punu kogja fort. Mi, e, tash mi jam ka marrë vesh, më fal babë se, më fal babë se nuk e mora vesh. E, kush, ku kanë mbet ata? Jenë dalë biri, jenë mërgim, jenë dalë mërgim, shumë të ri nga ky vend dhe tashti po e sheh zbrazësinë e fshatit, mungon, mungojnë njerëzit edhe nuk mund të takosh askënd. E a kthehen ma, babë? Kthehen kur ndrron dynjaja. E kur ndrron, babë? Kur ndrojnë njerëzit. E kur ndrojnë njerëzit, babë? Ai djali jem, 100 pyetje m'i bone. Kur ndrojnë, kur anej tash ti je rrit, duhet me t'i rrok këto gjana, po se më lodhe. Po ku m'i rrok o babë, kur gjysën e senit s'pi marr vesh. Ti as kur, kur, kurgja s'më kallzon. Po mirë be djali jem tash je rrit, do gjana duhet m'i kuptu edhe vetë, sepse gjithherë, gjithherë nashta edhe s'muj me t'i, me t'i tregu tana senet. Qysh me ja bo qësaj pune me Ritën bre. Edhe ai Gëzimi i hin llugave. Duhet me mendu me ja bo diqysh. Se kështu nuk shkon. Ajo ja ka me konë me mu, ja me Gëzimin kurrë për dje. Shtrejt ke me pagu Gëzim Dahia. E ti unë shka të bëj. Qyri mos o Gëzimi që kënina se ku me atë shkoj qëtu qyri mos o tu bo naj sen. Gëzim! O Gëzim! Ku o mëre, Hiq, as këne, as anej, s'o kërkun. Ku me di çka tu bo, po del, nuk po din as m'u kthy, as Po bum si me bujt atje. Ja, s'di, fort jam tu tut mos o tu na nxjerr naj telashe me naj kan. Se s'jena mësu na me kësi sene, po sholla vjen vallaj, se edhe vetë s'po m'nen në shpi hiq pa to. E, sholla vjen valla. Rrushe, rri me Inxhën ti qëtu, e unë e shkoj ta thirri Erën, se i kom folë kurgja shumë për ty e i bëhet qefi me të pa. Ani, valla se edhe unë e pe Rri, veç dal ta thirri, po unë shika, vi me njerën gjë. Sa të kam jetë valla me nejtë pak ma vetë. Edhe të rikë pak ma shumë me qatë qikën e Livatës. He Inxha, e është qika? O, bre Inxha. Jo, bre bi. Kërkun s'e pash, e thirra, e lypa nëpër oborr s'është. Dhe bash po më vjen diqysh si për inat tu ma bon. Po ka qef me të marrë që sa të të lypë me të pa dhe jo. Po garant be Inxhe ka dalë për kojshia. Jo, po tash Inxhe, jo. E vetja. S'është, s'është asi qike që dil e pa më kallëzu. Po jo më ka bona marak, nuk e di pasha Inxhen. Se nesër, mas nesër, shkon te burri vet o Inxhe. E çka do të boj pa to? Ai Inxhe, ti e ki plot shpijën, po unë që jam vetë, shka me ba, s'po kam me kanë as me bo llaf, ta kisha pas bile naj vlla, naj motra, po fill vetë, shka me ba. Ti bile me ki qikën e vogël tani, po, bre, Inxhe, nesa po. të rritet ajo, e merr dhe naj re. Jam bile su më Inxhe me to. Edhe rasti po më ushton pasha Inxhën shumë, po s'kam shka boj, po te të rritet edhe kjo Melisa e vogël. Edhe fisi, e, ma shumë të nejtë në qytet me shoqni të vet. Kishe po lyp nej puna nej sen. E ma thonë, krojnë qika, jam mësu me Erën. Sa do po do edhe qika dhe shoqe e kom pas. Hajtë se e ki edhe Po s'e di pse, pse dul pa më kallzu. Tanë këtë lypë në e bona s'e gjeta, Inxhja kërkun vallaj. Jam mësu Inxhja me to. Hajtë Inxhe mos u mërzit, te e ki plot shpijën e moshne. Po, mos u mërzit, po në pell vetë atë, s'po kam as me Mos thuj jam vetë pasha Inxhe, gjithë Inxhe të kom thonë, kur dush derën çelë e ki. Po bre Inxhe, po ju ngushtoj edhe juve. Si të nona jote. Ju ngushtoj edhe juve. Jo pasha Inxhe se më ngushtoj shkur. Sa do po Inxhe, më po është si qika e jem. Po ishalla vjen edhe ajo se dul pa lajmërim hiq. Hajtë se vjen, vjen, mos u bë marak. Edhe më thojke, oj non, shumë po kom qef me pa Rrushën. I kom fol shumë Inxhe për ty. Po ishalla vjen. U bona fort marak. Mos u bë marak, se tash vjen. Pse të ardhë në shto. Ishalla, osha Inxhe, ishalla. Valla bre Inxhe, me thonë drejtën, ma shumë mirë na për qikë tonën. Ti e din që edhe ty po të llogariti sikur nënë temen, se ma ki qelë derën bashkë kur nuk e pata kërkanin. E sot erdha ma shumë për ta, se di qysh edhe pse hala s'e kom pa. Më doket sikur me kanë motër e jemja. Po edhe Inxhe s'të met marak boll be bisa edhe ajo që sa të të përmen. E po ka qef me të po. Po di qysh bre bi, nuk e di çka u bo me ta. Si prej natë, ma boni qika sot. Hajt hajt se vjen Inxhe, mos u bë marak ti. Se po çuna unë. Ani qika jem. Kur dush ti te Inxhja derën çelë e ki. Nesh më stani Inxhe. Ani, ani, bi, ani, hajde. Hajde, Inxhe. Bab, jam kënaq vallaj me ty tu shetit. Për i me, ha? Po. O, lumi, babe, që të ka tyje. Ty, babe, gjithë ka me të qitë me shetit. Se bëj ti ki dert, hiq, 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 kur të kish qef, unë kam me të qitë me shetit. Kur të na xhelozon doda, kur të na sheh, ha ha ha. Da xheloz, më shikal zoti asajna, më njeve, se tani, dhe të nejsem se ti veç me Lisën pe dën, e mu ju, po mas tani në tyje, sa herë të kish qef, veç më thu pak si tinza dadës. A dalim, bab, edhe veç ta bajnë me sy. Dil të njena, edhe dalim tinza dadës. A kry? Po. Hajde. E, more, ku metën mër këta fmi? Oh, Dion! Dion! Oh, Diar! Diar! Oh, për mu, për mu! Fëmija s'jon kërkun, edhe ajo qikë, në atë punë. A s'di shka o tu bo e bre. Mjera, unë e mjera. Me bo me marrë djali. Shka i thom mër djalit? Au, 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 për mu të zezën, për mu shka më gjetë. Ku, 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 ku. Me marrë tash djali. Çka i thom, more unë për fëmi? Me t'hup fëmija para syve. Av, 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 kërkun s'janë këta fëmi. Mjerë gjyshja, mjerë. Nal mër të lëshon atë poshtë. Mos po muj m'i gjetë, mos jo najkun. Nanë, çka ki? S'kam dukesh hiq mirë. Jo, be qika jem. Kallzëm, çka ki, se s'jam mësu me të pa qështu të mërzitshme. E di, bebi, që s'je mësu, po kurgjo nana s'kam. Po jam bo marak, bebi, për dodën Erë, që sa ka dalë prej shpise nuk erdh hala. Hajt bre nanë, mos e boj gajlen e dodës ti, po boje gajlen e fisit, se pe ban naj punë të pahijshme, e doda është e vetëdijshme, mos e boj gajle hiq. O, me qika jem. Krejt po të kuptoj nona. Po, sa gajlen asaj bre bi, sa u vonu s'erdh hala, se fisi pe di, gajlen tone të fisit s'kom nevoj nona me bajt, po që ajo që mu largu pi shpijës, shka do t'i thom Hamzës, oj qika jem që ment mi qitë, që s'erdh ajo qika hala, e kish me ardhë, para se me ardhë baba yt bre bi. Haj bre nona jem, mos e boj dert ti, se baba më ka edhe mu, më don e din ti. E di nona e di, po shka halli me bo që s'erdh hala dada, oj qika jem. Se e di baba që don ty, o shpirt. He, be qika jem. Ajte nona, ajte nona, se shyqyr që të kam pak ti ma largon, se ajo dul, si mos më konë hiq. Që të e di që çfarë babe ka bot nervoz. Krejt mllefin e saj shprazët mu. Ku më mshtet nona, qika jem. Shka më boni edhe ajo erë që sa dul prej shpis. Inshallah i hje ma shpejt. Shyqyr që të kam bebi dhe ti, pak sa do më largon mërzinë e saj.